Rreshtet e shiut duket se realnë vendin ditëve të ftohta, duke lënë pas dëme të konsiderueshme, veçanërisht në njësitë administrative Durrës. Kështu, një qytetar ka zgjedhur të vendosë silikon në derën e shtëpisë që të pengojë ujin të deportojë në banesë. Shtëpinë sa e kam rregulluar, se në 2016 më prish. Asnjë lloj dëmshpërblimi nuk kam marr, i thot ai kreu të Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, që ishte i pranishëm në banesën e tij për të parë nga afër dëmet, i cili nga ana tij shprehet se tashmë nuk po përmbyt më natyra, duke cilësuar të papërgjeshme qeverinë. Mram vendosa, thas me ron hyri në shtëpi, ja shive vetë një gjysmë metri. Komplet, hyrën shtëpi, shtëpinë tash sa e kam rregulluar, e kam sistemuar. Së radhën e parë më prishin 2016-ën kur erdhi, ma prishi komplet. Morë dëmsh problem? Asnjë lloj dëmsh problemi. Shikoj tema, unë dje kam qenë gjithë ditën në komunën e Katunditëri, tani jemi këtu, në mëngjes ra uji, u e pa që ra uji. Ra uji në mëngjes, të filloj prapë, filluan pastrime. Dhe qa të regon kjo? Kjo të regon që nuk përmbyt më natyra. Tani jo, po përmbyt qeveria. Jo, tani... Në mënyrë të pakontroluar, hapen rezervorët, po përmbyt qeveria, sepse situata është e dhimshme, po e bën akoma më dhimshme pa përgjegjshmëria qeverisë. Ndolli përmbytja 2016-ën, ju thërritën në bashki, ju thanë do zhvillohet situata, do japim dëmshpërblime, as dëmshpërblime, as nuk ushqyer situata. As na pyetën. Edhe tani sot në mëngjes e ndoqëm të gjithë që ra uji. Ra uji. Tani pas ditë u shtua prapë. Pastruam. Rregulluam. Po shtohet prap, po në hy prap ujtën në përshpia. Kemi dy net, si i thonë edhe sonë dhe pa gjumë, mram pa gjumë, sonë dhe pa gjumë. Vla ku përplaset në fytyrë dhe del shumë qartë që është pa përgjegjshmëria, arroganca, mos kujdesja e qeverisë që po përmbytë. Edhe gjatë ditës së sotme nuk kanë munguar problematikat në teren, megjithëse rreshtet e shiut kanë pushuar.